Mbrëmjen e djeshme, kreu i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, ka folur për marrëveshje me Sali Berishën dhe fushatën e përbashkët për primare 2023. Meta ka deklaruar se nuk i pëlqen martesat e shpeshta, por marrëveshjet i konsideron diçka tjetër. Ai tha se nuk e kanë luksin të shtojnë problemet brenda opozitës. Ndër të tjera, tha se nuk e pengon asgjë Partinë e Lirisë të dalë forcë parë në zgjedhje. Këto martesat e shpeshta nuk shkojnë në raport me mua, por këto marrëveshjet janë tjetër gjë. Është rëndësishme të kuptojmë që nuk kemi luksin për të shtuar problemet brenda opozitës. Jemi në një moment ku na duhet të unifikojmë opozitën për çështje më të mëdha. Jemi tërësisht konstruktiv. Sa i përket këshillave, asgjë nuk e pengon Partinë e Lirisë të arrijë rezultatet maksimale, mundësisht të dalë para kudo nëse i ka këto mundësi. Sa i takon majoritarit, do të ishte krim që për një çështje lokale apo një kandidat lokal të dëmtohej një frym bashkëpunimi dhe gjithë përfshirës i opozitës, deklaroi Meta.